أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمداً عبده ورسوله. بالفتح من الدين تقم فتم الله سبحانه وتعالى أداء من الدرين ذا فتم بريدي فارد الدين فرقين أداء تسلم الله سبحانه وتعالى يتعو زور نكاس كشتهم أداء جاء الله يتعو نكاس كشتهم زور dëshmoj dhe deklaroj që vetëm Allahu i vetmi dhe pashok është ai që meriton adhurimin, se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut azza wa jall. Thot Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'ani Karim: Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. O ju të cilët keni besuar, friksohuni Allahut një frikë të vërtetë dhe mos vdisni vetëm se duke qenë musliman. Gjithashtu thot Allahu azza wa jalla në Kur'anin e Karim: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. O ju njerëz, friksohuni Allahut, krijuesit tuaj, i cili ju ka krijuar ju me një vetvete e vetme, Ademi alayhi salam, dhe prej tij krijoi bashkëshortën e tij Hawa, dhe prej atyre të dyve krijoi shumë burra e gra. Friksohuni Allahut me emrin e të cilit ju përbetoheni dhe ruani lidhje tuaja paradisnore, se më të vërtet Allahu është mbi umbiqyrës. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'anin Kerim: Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' illaha wa rasulah فقد فاز فوزا عظيما. ويو تسلت كني بسور فريكسوهني الله دي فليسني فيال تدريكا يو من دسوني والله لا تسور تبروني في برا تميرا اكوشي بيندت الله دي تدرقوري تدي مدفرتين چكا فيتور نيو فيتور دماغ. أما بعد، فإن أصدق
أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا لمامين أشكالها الله عز وجل، أوصي مؤمنين أوصي محمد صلى الله عليه وسلم بإبراد مدخية يا مريسيد نفي شدريسي أشبيدات ذجدو بيدات أشتن هم بي ذجدو هم بي أشتن زيار عباد الله رب دا الله جندروسي Në një vend si ky, në një gjendje si kjo, në të cilën është në të shoqëria islame, i ngushtohen fjalët në dalje, se nuk din se çfarë të citoj më parë, janë shkuar sëmundje, është shtuar gafleti, haresa, është ngulur thellë të shumë njerëz përveç se tek ata që Allahu Azza wa Jalla i ka mëshiruar, e i ka uzuar në të vërtetën dhe i ka bërë të jenë gjithnjë të kujtuar për qëllimin e ardhjes së tyre në këtë jetë. Nga kohën fjallët në gjendje si këto, të cilat kalon umeti islam, smundje dhe sprova. Sprova filbarri o lëbah, kudo në tokë, gjatë ditës dhe gjatë natës, smundje në më të ndryshmet. E kam fjallën ato smundje të cilat godasin zemrën dhe vërbojnë shpikimin dhe hecën njeriu në hapësirë dhe haron qëllimin përse ka ardhur në këtë jetë dhe i ngushtohet shpikimi, i ngushtohet krahërori, i shkurtohet dora, nuk i bëjnë përpara më këmbët, haron kryuosin e gjithësis, ka të si buhull gafle, e përfshin, atë gafleti, haresa, ingurcohet zemra, dhe ingushtohet në trupin e ti shpirti. Kjo, si pasoj, që njëriju, gëlltet, të qita sprova që i dalin për para. Më këtë adhonë, se cili ushim është i dobishëm dhe cili është i dëmshëm, i duket e zeza dhe e bardha njësoj, të barabart, të aradul fitenu, ale l'kulubi rruda e rruda, fitnet dhe sprovat, paraqiten për para njëriu, për para zemrës të ti, se zemrë është njëriu, aty është besimi, dhe vërtetohet me vepra, paraqiten fitnet si ato fijet e hasrës, e çdo zemër që i këllëdit këto fitnet njolloset me njollë të zezë derisa të bëhet një zemër e tëra e zezë, ose të jetë ato zemër e barda e të barda që Allah Azza wa Jalla ka mëshiruar dhe ka shpëtuar në këtë jetë, sigurisht që shpëtimi për hershëm e sigur për ta në jetën tjetër. Atëherë rezultati i kësaj gjendje është se këto zemra la ta'rifu ma'rufën, nuk e njeh më të mirën, wala tunkiru munkara, dhe nuk e ndalon më të keqen. Janë bërë gjërat e barabartë, shparazuar të ky njeri
Errësira me dritën, i drejti dhe i padrejti, e vërteta dhe e kota, xhenneti dhe xhehenemi, madje, ka shumë mundësi që i ka haruar, gafleti, të harosh, përse ke ardhur në këtë jetë, dhe se çfarë të bën ty dobi, dhe se çfarë mbledhësi duhet të jesh, dhe se ku je, çfarë duhet të jesh, çfarë duhet të mbledhësh, çfarë duhet të shumohesh me të, dhe me çfarë shumohesh në realitet, ku është pensor elementi kryesor që Allahu Azza wa Jalla ka dhënë, logjikën, shëndetin, kohën e mirë, elementet kryesore që të bëjnë të jesh i obliguar dhe kërkohet prej teje të jesh i ulëzuar. Këto mirësi të Allahu Subhanahu wa Taala të shumta. Sa falënderues, mirënjohës, adhurues të Allahut dhe i nënshkruar ndaj tij. Sa friksohet të Allahu Subhanahu wa Taala, ç'është kjo botë për ty dhe ç'është bota tjetër? Merë vetëm në llogari, para se të merresh këtë ditë. Është dita e punës, nësa nesër është dita e marrës në llogari, dhe më pas farikun fil xhenneti, o farikun fil sa'ir. Një grup në xhennet e një tjetër në sjarr. Por kujtohu robi Allahut, se as fëmia, as pasuria, as gjë prej gjëje në këtë jetë nuk të shërben ty në botën tjetër, illa ma kanë saliha, vesh nëse është e hajrit, waletun salihën, fëmijë të bishëm që bën lutje, dhe i ke mësuar hajrin, dhe hesën në porosit në qilat të tua, bën dua për ty, apo gjërët të njështë, pasuri që e ke mbledhur, dhe e ke shënsuar për hirë Allahu Subhanahu wa Taala, e të tjera, të mirësis të shumëta që Allah Azza wa Jalla i ka bërë, lehtësim për robin e ti për të realizuar kënaqësinë Allah. I'malu, punoni, fa kullun muyassarun lima khuliqa leh, punoni, se çdo kujt do t'i lehtësohet rruga për atë që është krijuar. Ka njërës, jështë dhe në agurim, ishe të jenë, të doluar, të përpushtuar në agurim, dikush në shpenzimin për hirë të Allahu, e dikush në pamirësi me aspekt më të gjërë të njërësve, e dikush me dhikër, e shumë e shumë rrugë të tjera mirësie. Përse ja qitë të rrugë mirësie? Që mos kesh asë një arsye, të të Allahu asë o qenë, për largimin nga mësynja e kënaqësisë të Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Qëfar të dhëndë të largohesh nga kërkimi i këti qëllimi? Sepse nuk ke mundësi të bësh të, bëj këtë tjetër. S'ke mundësi të bësh të, bëj këtë tjetër. Rrugët e hajrit janë të shumëta. Por kur zemra jasohet, si pasojë shqytjes, dhe e përdyres me mëkate, dhe nga cilësit e mëkate të është të është i herët, arëson zemrën dhe shpirtin dhe shikimin dhe hecën njëri unë arësirë, atëhere i duke qdo gjë pashije, pa kuptim. Në të qëndrim, kam zjedhur disa ajete nga libri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Si që thash, çështja është e madhe, smundjet janë të shumta, dobësit janë nga të qita anët. Gafleti, haresa, i ka kapluar njerëzit, përveç asaj pakice që Allahu Azza wa Jalla
ka ruën, e ka uzuar në të vërtetën. Këto janë momente për kujtimi. E kush përkujtohet në to? Besimtarët. Fe inë dhikra të më faul mu'minin. Përkujtimi i bënd të bi besimtarët. Përkujtohet besimtarët. Cili është i gjallë në besimin e ti. Tërsa i shqytu në arsirë. Këto fjallë i vinë si dhimje njëra pas tjetës. Dëshiron të marrin fund sa më shpejt. Po si dëgjoj, madje të pëlqen dëgjimin e tyre e as vendet se ku këto fjallë thuhen dhe citohen. O njeri, o robi Allahut, zemra që është në të besimi, është shumë ndjeshme. Nëse ti të harohesh dhe të ta ushqesh me ushqim që dëmton atë, ndoshta do të vijë momenti që asë ke për ta kuptuar se zemra e ka humbur jetën e saj të vërtet. Madje edhe më shumë se kaq, dhe një kohësisht me humbjen e kësaj jete të vërtet, të mendosh se je i gjallë, madje shumë i gjallë. Kul hel una bikum bil akhsarina a'mala, thuaj, ato një të tregoj, se kush janë më të humburit në veprat e tyre, alladhina dalla sa'yuhum fi al-hayati ad-dunya, janë ata që puna e tyre, përpjekja e tyre në këtë jetë ka humbur, ka shkuar dëm, kot. Por një kohë si ishtë jahsebuna e në humë, johsinu në sunha, orë duke me nduar se, ata kanë vepruar mirë, jetë të drejtë njëri u vetës, sepse ka humbur elementin kryesor, gjallëria, jetë e vërtet, në zemë. Vlen të përkujtohen me fjallën Allahu subhanahu wa ta'ala, dhe është përkujtimi më i mirë. Dhe kërë për Kur'an, përkujto me Kur'an, në një khafu a rikë, atë që e ka frikë dhe shkimin e Allahu subhanahu wa ta'ala, atë që e ka frikë për e mrimin me ndëshkimin, atë që e ka frikë qëndrimin për para Allahu subhanahu wa ta'ala në botën tjetër, a i që e ka kuptuar me të vërtet, se kjo jetë është jetë atumës dhe sprovës, dhe se mbledhja më e mirë është ajo mbledhje që është për veprat e mira. Dhe se pasuria, pozita, shoqëria, apo çfarë ka njeriu në këtë jetë, nuk janë të dobishme vetëm nëse i shërbejnë të mirës. Ndryshe, do të kthehet kjo gjë barë madhe për njeriu ditën kur dalë për para Allah subhanahu wa ta'ala. Në surën Nazi'at, Allah subhanahu wa ta'ala në të rëgon për disa të njëra që i ka dhenë Allah al-Sawajen njërës. Thotë Allah subhanahu wa ta'ala, a antum ashaddu khalqan, a mis sema'u banaha, ju e një më të vështirë në kri, apo që e një të cilin Allah al-Sawajen e ndërtoj. Rafa asën këha fësë mbaha, i janë kryt një kupën lartë, dhe e përsoës një krijimin e saj. U aftë është e lejlëha, u aftë në gjëndu haë. Në atën e bëri në erësirë, ndërsa ditën e bëri të jetë me dritë. U e aftë, bërë dhe dhali këtë haë. Ndërsa tokën pasatë. E përsosi krijimin e saj dhe bëri në të atë që është e dobishme. E ka treguar Allahu Azza wa Jall se çfarë kjo është për qëllim. Wal arda ba'da zalika dahaha. Fillimisht Allahu Azza wa Jall ka krijuar tokën. Më pas ka krijuar qiellin.
Më pas, Allahu Azza wa Jall i është këtyrë tokës wal arda ba'a dhe dhalika dhaha, duke e krijuar të gjërat të tjera të dobishme si male, pemët e të tjerë. Wal arda ba'a dhalika dhaha akhraja minha ma'aha wa mar'aha. Allahu Azza wa Jall nxori thotë nga toka ujin e saj dhe kullota, wal gjibale arsaha, malet i bëri të pale kushme, me ta'al në kum, o li e n'ami. Kënajsi, mirësi, begati për ju, dhe për bagati dhe juaj. Kryuasi i gjithë shkaj dhe i gjithësis, kryuasi i këtyre krijesave të mëdha, sigurisht, më të mëdha se njeriu, e endu me shëtë të khalqën, e në sema u përa. Kjo e një më të vështirë në krijim, apo qëllin që Allah Azza wa Jall në krijti la, e përsosi krijimin e ti. Tregon Allah Azza wa Jall për këto krijesa gjigante të mëdha, që njeriu të përkujtohet. E Allah Azza wa Jall bëri çka është këto, mirësi thot, për ju dhe për pagatinë juaja. Fa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un. S'mendoni vallë se ne ju kemi krijuar ju kot dhe se ju tek ne nuk do të ktheheni. Fa ta'ala Allahu malikul haq. I lartë dësuar që Allah subhanahu wa ta'ala të bëj një vepër që në të nuk ka urtësi. Lartësuar është Allah Azza wa Jall që të krijojë njeriu pas një qëllim. O ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nuk i kam krijuar xhitët dhe njerëzit vetëm që të më adhurojnë. Kështu thotë Allahu subhanahu wa ta'ala. Këto krijesa të mëdha të krijuar dhe kë njeri, ma të cilësi që Allahu Azza wa Jall e ka krijuar, si ka krijuar më kopë? E ka krijuar dhe një ditë pas vdekjes ka caktuar Allahu Azza wa Jall ringjalljen e tij. Fa idha ja'at at-tammatu al-kubra. Atëherë, kur të vijë gjë më e madhe, qasti i vërtet, dita e madhes në llogari, jo me edhe dhe kërë një insan ma sa. Atë ditë njëriu e kujton se çfarë ka vëpruar. Allah Azza wa Jall të tregon ty në këtë jetë se ti në atë ditë, ditën e gjëmës më madhe, do të kujtosh të qita vepa që i ke bërë në këtë jetë. A nuk është e drejtë, a nuk është e urtë dhe e mirë. Dhe nga udhëzimi i duhur që njeriu të përkujtohet e të friksohet nga ajo ditë dhe qëndrimi përpara Allahut Azza wa Jall për dhënien llogari, të ta marrë veten e tij në llogari se çfarë veprash ai bën. Jo me të dhe këmë një insanu, ma sa, dhe për që i ka bërë, atë ditë dhe të putë. O burë rizët i gjahimu, një me ja, gjahenemi do të bëhet i dukshëm. Do të bjet ditën e gjykimit, me lajket do të tërheqin atë. O burë rizët i gjahimu, një me ja, do të jetë i dukshëm zjarë i gjahenemi, për të qita të që janë banorët e ti, për të qita të që fundin e tyre e kanë në të, do t'i shfaqin, do t'a kërën për para. Fa emma e manën të dha, a i që i ka galuar këfi, në këtë jetë nuk është kufizuar, ma asë që, se ka pas prikë Allahu Azza wa Jall. Besimi ti ka qenë thjesht deklarata, pretendime, dëshira, asë si kur të isha kështu, e asë si kur të
të isha ashtu, as si kur të isha me ata, e as si kur të isha me të tjerët. Ti e shpretendime, ta ka, i ka galuar, saqet, kufit, nuk ka njohur halal, e as nuk ka njohur haram. Ka hequr, kelena am, si bakti, ma dje ma i humur. Fëmë në tëva, u atërë në hajat e dunja. I ka dhenë përparësi jetës në këtë jetë, i ka dhenë përparësi dunjas, krajësia e ti është në dunja, lumëturia e ti është në dunja, mblodhi i plashin e saj është i lumë, u mëmësua diçka për plashin së saj, është i trishtuar, i friksuar, dhe i ngushtohet shpirti. Paksohet lumëturia, është i gatshëm të prishi miqësi, apo të ndërtoj armiqësi, me shtë këmë të për shtë këmë, që i cënon kufit e dynjasë të ti, pasurisë të ti, lumëturisë të ti. Afër hajatë të dynja, jetë përparësi jetës së dynjasë, në këtë botë, aji që këtë botë e ka për para syve të ti dhe qëllimin kryesor të ti është kalimtarin më i madh i kufive. Ati do t'i shfaqet e do t'a ketë për para sjarin e xhehenemit. Fëmë në të dha u athër në hajat e dunja inë në xhehime hirë në mëkua. Për këtë njëri që ka kaluar kufit i ka dhënë përparësi jetës në këtë botë, zjarri i xhehenemit të Allahu subhanahu wa ta'ala është për të dhe në banim. Se qëfar është? O dhe hem nefësa një hëva,
فإن الجنة هي المأوى. جنتي اذن بابي ميتي يريو پر افريكا الله سبحانه وتعالى بني ويبر كتو برايسين الله ابو يدن اكساي بوده يدن اكساي بوده فإن الجحيم هي المأوى. جهنم يشفيني كتو برايسين الله فإن الجنة هي المأوى. Can I see it? Can I see Allah as a dead God? Jannati is bandit. Yes, I don't know the Sa'ad. A young Sa'ad. Present to you, Muhammad. For just in a food, it's poor as they. Fima and the Minditra. It's the big God, the big God, the big God, moment in a just in the food. Look at us in the big God. For the kids to be Allah as a dead, don't that the God, the Marty to be a është në fshehjen e lajmit të momentit të arjes së kësaj ditë. Ila Rabbi ke mund të ha dia e arjes asaj ditë se kur është e Allahu subhanahu wa ta'ala ka annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa 'ashiyatan aw duha. Njerëzit në atë ditë në atë ditë ditën kur ta shohin ringjalljen, kur të merren në llogari, kur të shohin botën tjetër, do të kujtohen për këtë botë edhe do të duket sikur kanë jetuar ka'annahum yawma yarawnaha lam yalbathu illa 'ashiyatan aw duha. Sikur kanë jetuar në këtë jetë një mbrëmje apo një paradit. Sa e do njeri unë në këtë jetë? 50, 60, 70, 100 vite. Në atë ditë do t'i duket sikur ka qenë një mbrëmje ose një paradite. Në këtë mbrëmje që ty do të duket në atë ditë shumë vepra të bërë në të je përpjekur dhe përpjekje ka më të ndryshme në krajsira për në hidrimin e Allah ase o qenë ke ndërtuar misi apo ke hapur anë misi për qëllimet e tuaj në këtë jetë. Dije se e gjithë në vërteta për këtë jetë është se në jetën tjetër do të duket sikur ke jetuar një mbrëmje apo një paradite. Atëherë i mençuri është ai që e merr veten e tij në llogari. Sot e jo nesër kur të merret në llogari. Dhe i mençuri është ai që përkujtohet me lajmet që Allahu Azza wa Jalla ka treguar në Kur'anin e Karim dhe heq dorë nga ushqimi i shpirtit të ti me qëra të padrejta dhe me shpresa duke u larguar nga veprat e mira dhe duke mësyer çdo gjë të padrejtë e të kotë e ushqim që realizon vdekjen e sigurt të shpirtit dhe zemrës së tij dhe arson rrugën e hecjes së njeriu në këtë jetë duke humbur kështu kënaqësinë Allahu subhanahu wa taala, lumturim fillimisht në këtë jetë dhe në formë të përhershme në jetën tjetër. Lutim Allahu subhanahu wa taala, apo nga ata të cilët po dëgjojnë fjalën e tij, ka më mirë, atë inshallah.